mund të të mundona me luftu për të drejtë dhe grave. Krejt gratë e meritoj me ditë sa shumë linkët bujë. Sot protestojmë që me pas ditë matë mira për gratë dhe bajzat tonë. Prandaj mos shfrytëzovi 8 marsin për me shprejt tashmën ndaj tyre. Sot protestoj për ty. Count me in.